Ngeli 7-zën brenda Big Brother VIP apo jashtë, Sara Gjordeni flet për fëmijën dhe dadën kur është ngjizur. Big Brother VIP Albania është një fenomen social që mbërthen fort pas vëmendjes të gjithë debatin publik. Dy nga ishbanorët e këtij edicioni, Sara Gjordeni dhe Bardhi, janë një nga çiftet jo vetëm që vazhduan lidhjen e tyre jashtë shtëpisë, por tashmë edhe në pritje të një fëmije. Lajmin e madhe treguan përmes emisionit Sherion Top me Bora Zemanin, ku Bardhi gjithashtu i propozoi Sarës për martesë. E së fundmi, Sara i është përgjigjur disa pyetjeve, ku ka treguar se 7 javsh e 7 zën. Teksa një fan se pyet, o Sara, sa mujshë i 7 zën, 7 zënit të mbari shala. Teksa i përgjigjet, aman mi motër se s'kemi par njërës më mesmire më mlef se sa ata që komentonin kure kemi ngjisur bebin. Imagino të të mbajnë pishtarin dhe të kërkojnë dogari se kure ke bërë të merë. Me gjitha të ne nuk e marrim për të madhe. Si pas mjekës isha 7 javshe dhe jo 4. Për ata që janë skandal me mënyrën si logaritet një 7 zëni, i bje që bebushi ka ardhur në mes datave 15 dhe 18 mars, duke marrë parasysh se sa mundohen disa shifte për beb, ndonjëherë edhe vite, e konsideroj mrekullitë e Zotit që ndodhi kaq herët, dhe atëherë kur e deshëm më shumë. Ka sjeruar Sara, teksa një lajm vjen edhe rreth gazetari Flavio Qarri që pati debate virtuale së fundmi me Sara Gjordenin, teksa Sara në emisionin e Borës deklaroi se me gazetarin ka pasur marrëdhënie shumë korrekte dhe është shokuar kur ka dëgjuar deklaratat e tij degraduese ndaj saj. Për këtë deklaratë Sarës erdhi një reagim nga gazetari që në një postim tha: e trish që duhet ju shpjegoj shpesh disa lloj njerëzve se çfarë funksioni kanë në shoqëri gazetarët. Sa për replik, gjithçka mendoj për personin, e ka thënë artisti më simpatik i hip-hopit të Tiranës, G-Up rregulli 1. Teksa kjo këngë është një këngë dedikuar femrave materialiste. Mbështetësit e shiftit Sara Bardhi nuk e pritën as pak mirë këtë reagim, duke u vëshuar në komente ndaj tij. Teksa ndryshe nga komentuesit, gazetari ka përdorur një gjuhë spaketike e mjaft banale ndaj tyre, edhe me fjalë tepër të rënda.